Zoti Haradinaj, mirë se u gjetëm në fakt, sepse kemi ardhur në selin tuaj sot, në kulmin e fushatës elektorale dhe fillimisht po ju falenderojmë për kohën, sigurisht. Falenderoj po ashtu ju që keni ardhur. Në fakt, këto zgjedhje të cilat mbeten të pazakonshme vinë si produkti dorëheqjes tuaj. Përparimet tuaja morale dhe dorëheqje në momentin që në cilësinë e dëshmitarit shkuat në Hag. Janë të gjitha llogaritë mbyllura me Hagën sot që flasim dhe ka mbetur pak ditë nga zgjedhjet? Do të thotë unë kam kryer 2 procese gjyqësore më herët. Kjo ishte një fteshë si dëshuar, obligim cilin e kam kry, pra s'ka një akt akuzë ose një obligim tjetër për gjykatën edhe pra mbetet kështu. Pra, nuk rrezikoni së shpejti zgjedhje të tjera të parakoshme pas këtyre? Nuk besoj. Nga ana tjetër, si është situata aktualisht në vend? Keni thënë se kosto kanë ata të cilët për hir të interesave të tyre ndryshojnë ligjet e vendit, madje edhe gjejnë kompromise për dialoguar me palën tjetër. Kostoja nuk ja mund, thatë ju në një intervistë tuaj. Po, si qani dorëheqja dhe plot zhvillime, mujnë me qenë me kosto qoftë për mu ose për një subjekt politik, po nëse llogaritim kostën për Kosovën, mendoj se ne duhet ta ngrisim pra pozicionin e Kosovës në tema jetike, tema të interesit madh, edhe mendoj që veprimet e mia e kanë ngrit ose e kanë forcuar pozicionin e Kosovës në raport me temat të interesit nacional. Megjithatë, Kosova nuk ndodhet në një pozicë edhe shumë të favorshme. Disavantazhe të mëdha janë temat të cilat e mbajnë pezull dhe është kryesisht dialogu me Beogradin në këtë rast, me cilin ju keni këmbgulur kaq shumë. Taksa 100%, që bëri një zhurmë të jashtëzakonshme aso kohe. Që qëndrimi keni sot, jeni penduar për taksën dhe si do t'jeni nesër në qoftë se qeveria Haradinaj 3 do t'ulet sërish në karrige? Janë 2 pamje që krijohen për Kosovën, është nëse Kosova shihet vetëm nga perspektiva e dialogut, por ekziston një Kosovë që është vetvetja. Tani Serbia e ka deklaruar këtë kohën time të qeverisës si kohë të Kosovës së vendimeve të njëanshme, si rasti ushtrisë, si Trepçës, si Taksës, si territorit, që me drejt janë vendime të njëanshme, po sovrane të vendit tonë edhe në bazë të kushtetutës. Këto vendime janë legjitime, duhet t'i respektojnë gjithë. Edhe Taksa është vendimi yni, pra kundër përgjigje e Serbisë. Serbia na ka dënuar në mënyra të ndryshme deri tani. Ne i kemi dhënë një dënim ekonomik, se aq kemi mujt, edhe mbajmë deri në njohje. Keni bërë një rezistencë pothuajse stoike, edhe përballë presionit të faktorit ndërkombëtar, ndonjëherë edhe politikës vendase, edhe opinionistëve të cilët zakonisht e kanë parë si një veprim të gabuar ose stonues për Kosovën. Nëse nesër uleni sërish në karrigën ku ishit, do ta mbani taksën? Thash se janë 2 pamje për Kosovën. Pamja që shohun është konsolidimin vetvete i Kosovës, vendimet legjitime që burojnë nga kushtetuta, nga drejtat tona si vend sovran. Kosova është vend sovran. Dhe janë ato pamja tjetër atyre që e mendojnë Kosovën shumë në varësmëri nga dialogu. Tasom unë nuk e kam përfill dialogun e udhëhequr nga zonja Mogherini, e kam menduar si të gabuar dhe kam inshistuar me u bart një tavolinë, gjatë që edhe ka ndodhur së fundi me bartjen te tavolina e kancelares Merkel edhe kyçen vendimarrëse të Washingtonit në një kapacitet të ri. Pra unë nuk e shoh ashtu, ndaj mendim ndryshe nga gjithë këta. Edhe sot paraqes një Kosovë ndryshe, pra është një Kosovë e atyre që mundohen në një farë mënyrë përmes përshtatjes me mbri qëllimet ose interesat. Unë nuk mendoj se përshtatja në realizon qëllimet tona, ne duhet të krijojmë gjendje materiale të brendshme, pra Kosova duhet konsolidohet, forcohet shteti ligjor, ekonomia, arsivi, shëndetësia, në mënyrë që të jetë na njohin to të arritura. Po në këtë Kosovë ndryshe për cilën ju po flisni, a e keni luksin të mos qëndroni në pozita inferiore me palën serbe dhe si duhet t'i përqaseni nesër dialogut, a do t'ishit ju krye negociator nëse jeni sërish kryeministër? Para unë s'du të marr pjesë në ndonjë proces që nuk është i qartë për vendin tim, nëse s'është i kornizuar, pra një marrëveshje, pa një marrëveshje korniz, pa e ditë se pse bisedojmë, pse të bisedojmë, dhe dyta pa e ditë aspektin kohor, a bëhet fjalë për një proces të dialogut që ka një afat kohor dhe kur rëshinojmë atë marrëveshja, po bëhet kjo fjalë për një proces të stërgjatur. Nëse është një proces i stërgjatur, atë kisha dërguar nivele tjera, më të ulta. Pra që kanë gjë, se një kryetar qeverie do të fokusohet, ne kemi papunësi të madhe në vend, kemi tema të zhvillimit ekonomik që do të rrim to. Megjithatë, zoti Haradinaj, duket se pengu jemi ne, sepse Serbia nuk e ka mengut. Ja, ju lutem, nuk është ashtu. Serbia është e penguar me avancuar në projektin e vet drejt BE-s, nuk ka rrinë dot. Edhe Serbia s'mundet me ecë përpara
matutjen planet e vetat, fuqizimit vet, pa zgjidhur çështjen e Kosovës. Pra nuk është e vërtetë se vetëm ne varemi nga E penguar njësoj si Kosova, e cila edhe sot e kësaj dite nuk ka minimalisht as liberalizimin e vizave. Tani, nëse flasim për në çdo etapë zhvillimit jemi Kosova dhe Serbia, dallojmë. Të zonë, Shqipëria jonë është fallë shtetë 12, Serbia ka ekzistuar 100 vjet më herët. Kosova në 2008, Serbia ka pas 200 vjet shtet. Po në të drejtën tonë, ne qëndrojmë sovran. Pra nuk e lidhim fatin tonë, ekzistencën tonë me disponimin e Serbisë. Mos harrojmë një gjë që fati jonë nuk është realizuar nga mëshira e Serbisë, po nga pushtë tona, të luftarëve të lirisë edhe nga ata që e kanë përkrahur lirinë tonë, jemi po i njëjti popull, me të njëjtat drejta, edhe i mbrojmë ato drejta. Zotë Haradinaj, duat ju risjell edhe njërë në vëmendje premtimet kryesore ose piketat që ju patët vendosur aso kohë për të marrë votën e qytetarëve të Kosovës. Patët premtuar zgjedhje për demarkacionin me Malin e Zi. Ushtrinë qëllimtare të Kosovës, liberalizimin e vizave që aso kohë zotoheshit se do të përmbyllej si mision brenda 3 muajsh, luftimin e krimit dhe korrupsionit madje dhe nepotizmit, në qoftë se jam saktë. Premtimet kryesore a përkojnë me këto që keni edhe sot? Ka një zhvillim të madh në 3 këto tema, e para nëse flasim për liberalizimin, të gjitha detyrat e shtëpisë nga pala e Kosovës janë kryer një afat rekord të atëhershëm kohor, ka ndodhur ngjeshje nga pala tjetër kontraktuese në këtë rast nga BE, e cila në mënyrë apo tjetër e shfaqson vetëm për shkak proceseve të brendshme, zgjedhjeve ku diun. Tani na është dhënë një dritë në fund tunelit, sfundi, se mund të ndodhë para Krishtlindjes dhe shpresojmë që do të ndodhë. Nëse flasim për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, ka ndodhur një fuqizim i organeve të rendit dhe të ligjit, i policisë, i AKI-së, i gjyqësorit në masë të madhe, pra fuqizim i gjithanshëm, baza ligjore, baza materiale, kompetencat edhe autonomia e veprimit, kuptohet nuk është përfundu kjo luftë, mirë po megjithatë ka një fuqizim të shtetit ligjor në Kosovë. Megjithatë, tek i shihni sot rezultatet dhe produktet që keni parasysh, sepse jeni kryeministri i këtij vendi ende në atë karrige, a jeni i kënaqur me ato që keni arritur? Që ka një investim të madh në këtë temë, rezultatet në luftën kundër korrupsionit ose krimit ose konfliktit të interesit janë proces, nuk janë një vendim i njëhershëm, nuk bëhen nga ekzekutivi ose nga politika, po ato bëhen nga institucioni i mandatuar nga kushtetuta dhe ligjet, që është gjyqësori, po mund të siguroj që ekzekutivi i Kosovës, në këtë rast qeveria, ka ndërmarrë veprime që askush në s'ka ndërmarrë. Për shembull, në Kosovë, paga e prokurorit është rrit 100%. Sot është pagë mbi 2.000 euro. Nuk ke në rajon pagë prokurorit 2.000 euro. Paga e gjyqtarit është 2.000 euro në Kosovë. Është rrit numri i gjyqtarëve dhe i prokurorëve, është rrit stafi profesionist, janë rrit pagat për policinë dhe për gjitha njësitë që merren me temat e luftës së krimit, të korrupsionit, të konfliktit të interesit, është forcu baza ligjore, pra kemi ligje edhe ligj kundër konfliktit të interesit më të avancuar sot, pra tani detyra është te gjyqësori, nuk e bën ekzekutivi këtë. Më përmendët gjyqësorin dhe drejtsinë. Në fakt edhe oponenca juaj kundër kandidatët që i keni rival në garë këtë kanë një prej pikave kryesore që i mëshojnë në programet e tyre, një reformim ose vetting siç ka ndodhur tashmë në Shqipëri për drejtsinë. A i bashkoheni kësaj ideje? Jo. Pse? Nuk mendoj ashtu, do të thotë politika të jep terapinë ose diagnozën për gjyqësorin, politika të jep vetvetes terapinë, të korrigjon vetveten, por nuk mendoj që politika mund ta korrigjon gjyqësorin, ka ligje për gjyqësorin, ka bazë ligjore të ekzistencës së gjyqësorit, ka mekanizma kontrollues kemi bë, ligj për disiplinën e gjyqtarëve, Këshilli gjyqësor në Kosovë mund të disiplinon secilin gjyqtar, mund të merr masa ndërshkuese, mund të përjashton. Në fakt një vetting si profesor e keni kaluar? Jo, ne kemi punuar në kaluamën në këto të quajmë verifikime vettinge ku diun, tani ekziston një masë verifikimit që jep Agjencia Kosovare Inteligjencës për detyrat e ndjeshmërisë. Pra, janë secili do ta merr një clearance, që quhet një pastrim, por unë nuk jam më performat të ndërhyrjes nga jashtë për të ndihmuar gjyqësorin. Ne shkojmë në një logjik ndryshe. Mos harrojmë një fakt se në Kosovë gjyqësori është përkrah për afro 8 vjet nga OKB, unë miku, pastaj për 10 vjet nga EULEX-i, ende përkrahemi nga mekanizma ndërkombëtar, tani janë bërë përgjegjësitë krejtësisht e ne, do të thotë unë nuk synoj më me shti duart politika brenda gjyqësorit, po synoj me bërë përgjegjësinë të ata. Çka i vjen gjyqësorit me kry punën, bazë ligjore, pra ligje, bazë materiale, personel, urno kryen e punën. Nëse se kryen, atëherë përgjegjësia është mbi ta.
Kryeministër, më thatë në një moment që politika duhet reflektoj dhe të nisi korrigjimet nga vetja. Nëse do t'ishit ju njeriu adapt dhe i mundur nesër për të nisur korrigjimet, ku do i nisnit ju? Kam edhe unë vetën me korrigju shumë, se cili prej nesh në mënyrën e të mendumit, të marrjes vendimeve, të zbatimit, pra do të evoluojmë me kohë, do të performojmë bazë të kërkesave që i ka veni. Unë mendoj që një mas të vëmendje shonë të angazhimit do t'ja kushtojmë sistemit arsimor, po dual, pa ta afrojmë arshimin të ekonomia, të kërkesat e tregut, do të zgjejmë plot tema që kanë bërë hapura të sektori privat, të marrëdhëniet me sektori privat, kemi një informalitet bukur të madh në Kosovë, do ta zhvillojmë gradualisht, pra se nuk arrihet matutje me vazhdu në këtë mënyrë. Shumica atyre që përfitojnë sot nga informaliteti nesër dalin prej tregu, si një treg i strukturuar me kompanitë huaja i nxjerrin, pra duhet t'i afsojmë kompanitë vendore që të veprojnë në bazë të ekonomisë tregut, po pashtu në bazë ligjeve që e rregullojnë atë. Zoti Haradinaj, nuk e di nëse pajtoheni gjithsesi, por këto janë shifrat të cilat vinë nga Agjencia e Statistikave të Kosovës të cituara drejt për drejt. Në intervalin 2013-2017, një tregues që ekonomia e vendit po lëngonte ishte pikërisht fakti se 170.000 të ri morën rrugën dhe ikën nga Kosova. Çfarë ka ndodhur me këto shifra? Kanë arritur të zbehen së fundmi dhe cila është programi që ju keni prezantuar, sepse ne e dimë që ka një të tillë për ta përmirësuar këtë lëngat Kosovës, ekonominë dhe papunësinë? Vazhdon ende trendi i largimit nga Kosova i trive. Në atë kohë kanë ikë si kërkues të strehimit ose të refugjatit, status të refugjatit, pra duke hull dokumentacion e identitet veten edhe në mënyra ilegale e kanë mshy perëndimin. Tani është një largim ndryshe, është me vizat punës, pra me leje pune në disa prej ekonomive më të zhvilluara, fillu prej Kroacisë, Slovenisë, Austrisë, Zvicrës, pastaj Gjermanisë, po dhe vendeve tjera. Por ama trendi i largimeve vazhdon, po më thoni. Po, vazhdon. Është më i zvogëluar, është në kota tjera, është një lloj tjetër, pra është një ofertë më e mirë e ekonomive tjera se ekonomia jonë. E ne tani jemi në garë me këtë ofertë që bojnë këto ekonomi. Dhe kush është rikuperimi që propozon qeveria Haradinaj 3? Tani ne do të fokusohemi gjithë ato ekonomi ose industri të shpejta që kanë ofertë më shpejt. Për shembull, sot kam qenë në një call center, ishte një investim gjerman, kishin hapë 1.500 vende të punës deri tani, 700 euro paga minimale në Kosovë, planifikojshin 3.500 vende të punës ta vetëm në gjermanisht, pra se këta i dedikohen tregut gjerman. Si mbas kalkulimeve tona, kjo industri muj e thith, pra muj absorbon 35.000 punësum, sepse post gjermanishtet ka treg në anglisht që është më i madh, pastaj ka treg edhe në gjuhë tjera, është një lloj shërbimi që jepet prej nesh për disa ekonomi. Është industria ushqimore që absorbon një numër të madh të njerëzve dhe kemi pashtu edhe industri tjera që duhet punojmë intensivisht pra së bashku që me i punësu njerëz. Do të kalojmë të prekim pak tema të cilat natyrisht kanë prekur dhe elektrizuar audiencat në të dyja vendet, edhe në kombin mëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë. Shkëmbimi i territoreve dhe vijat e kuqe. Është bërë shumë zhurmë me deklarata aso kohë, nuk keni qenë unison as nga ana juaj, as nga ana e Shqipërisë. Si e mendoni sot, si i përqaseni sot idesë së shkëmbimit territoreve? A keni ndonjë ndryshim qëndrimesh? Tani ideja e Kosovës shtet të 17 shkurtit 2008 është një minimum shpërblimi për të drejtën shqiptare në Ballkan, pra një minimum. Pra nuk është e arritur vetëm për shkak Kosovës, po është për shkak të drejtës shqiptarëve në Ballkan, e cila nuk është realizuar në masën e duhur, por shqiptarëve ju është njohur, të paktën edhe një pjesë të drejtës vet. Një kohë ju ka njohur Shqipëria 12-ës, në 2008 është njohur Kosova 2008-ës plus, pra si e drejtë e shqiptarëve në Ballkan. Hapja e kësaj të drejtë, edhe një herë, rikthimi para 17 shkurtit, që i bje me 16 shkurt 2008, është si me u kthy para Shqipërisë londineze një herë, edhe është rrezikim i asaj që kemi arrit gjithë ne së bashku, edhe është kundër interesit tonë. Përmbyllja e Kosovës së 17 shkurtit, finalizimi, dhe hapja ndonjë teme tjetër shqiptare, kur kush është kundër, ose edhe një herë shqiptarët në Shqipëri ose në Kosovë, nëse vendosim ndonjë referendum, si dojnë me jetua, dojnë të ndam, apo dojnë ndryshe, ose drejt e tyre. Ka qenë një gabim vërtet i madh dhe një rrezik i madh pranimi me diskutu për hapjen e të arriturës më të madhe të shqiptarëve në shekullin e fundit, pra të Kosovës 17 shkurt. Sepse po thoni se kjo do e rrezikonte seriozisht të projekt. Është kthim prafa, do të jo vetëm rrezikim po zhbërje. Do ta hapte në tanshi të arriturën tonë të deri atëhershme.
Megjithatë, ju nuk mohoni projektet alternative, që do të thotë, për shembull, në fushën e shkëmbimeve tregtare me Shqipërinë, nuk kanë qenë të kënaqshme statistika deri më sot. Ka pasur një rritje vetëm për shkak të taksës që vendosët ju, që ka penalizuar mallrat serbe dhe ju ka vënë avantazh atyre që vinë nga Shqipëria. 3 miliard lekë në vetëm 6 mujorën e fundit. A mjafton kjo? Tani t'ju them kështu, do ta sqarojmë. Ne jemi vija e frontit edhe për Shqipërinë. Pra jemi vija e frontit. Për shumë tema. Edhe ne nuk asnjëherë jemi kundër interesimit të Shqipërisë, të Tiranës zyrtare, të shefave të shtetit shqiptar për tema të Kosovës dhe të interesit të Kosovës. Është i pashmangshëm ky interesim. Ajo që mendoj që ne duhet bëjmë kujdes është që të mos hapim, ta quaj ashtu, tema që i kemi mbyll me kohë. Nëse ka tema që ne i kemi kryp, pse t'i hapim? Është kundër logjike që të hapet një temë që është mbyll. Ndërsa që të punojmë ne për integrim ndërsjellë, kjo është diçka që ne s'kem nevojë me marrë leje ashkund. Ta mujmë me bë vetë, mjaftueshëm në vazhdimsi. Atëherë, pse janë në këmbë ende barikada që pengojnë palët, sidomos në fushën e shkëmbimeve tregtare? Ju them kështu sinqert, nuk ka asnjë interesim, asnjë interes, asnjë kontribut nga Kosova për çfarë do barriere me Shqipërinë. Nuk ka asnjë element që na detyron ta bëjmë këtë. Atëherë ka një vullnet të munguar nga pala shqiptare? Që është çështje në implementim, ndoshta jo vullnet, jo mungesë vullneti, po çështje implementimit ndërsjell, por nuk ka asnjë element që na pengon. Pra ne jemi të gatshëm me avancu në vazhdimsi, jo vetëm me unifiku trege, me unifiku administrate, norma, ligje, çdo gjë tjetër, me u kthy një treg realisht i gjithanshëm, nuk kemi asnjë pengesë. Kosova s'ka asnjë pengesë. Të gatshëm jeni, por a mund ta ktheni në një prioritet nesër? E kemi realisht edhe tash. Punojmë intensivisht për këtë, do të thotë në çdo tavolinë punë në Kosovë, nëse ka një temë që ka të bëjë me lehtësimin, me përshpejtimin, me hekjen e barikadave ose të barrierave me Shqipërinë, ne e vojmë këtë. Është dhe interkoneksioni. Një projekt i cili pothuajse ka mbetur peng i Serbisë nga viti 2016 kur është finalizuar. Ju a keni një vizion për të? E kemi nxjerrë këtë drejt, do thotë ne jemi antarësuar transmisioni i lartë i yni, është antarësuar si antar i barabartë i transmisioneve të Evropës, nga prilli i vitit që vjen hyn fuqi. Kësaj pra se investimi ka qenë hua e marrën pe KFV-s pra bankë gjermane. Tani vehet në funksion së shpejti, nëse edhe nuk ka ndodhur vehet së shpejti, por në prill të vitit që vjen është finale. Dua t'ju rikthehem edhe një herë kundër kandidatëve tuaj në Prishtinë. Një garë dinamike dhe e fortë duket në këto zgjedhje të parakohshme, besoj se ju jeni fair play edhe me kandidatët edhe me fushatën që keni bërë. Si vlerësoni ata? Keni një gjykim për gjithë secilin prej tyre dhe ai prisnin këto kandidatura kundër jush? Befasi ka qenë kandidatura e Vjoshës, nuk ka shprit nga LDK. Për kandidaturën e zotit Veseli e zotit Kurti, po, janë prit. Dallojmë shumë në ato që ka ofrojmë. Tani e shohim që zotit Veseli vërtet ka bërë një fushat mirë, pra një investim, një fushat cilësore. Përmbajtja është dukshëm më e dobët se sa ana vizuele ato që japin, pra si PR që e bojnë, po resurset e kanë bërë vetën. Te LDK dhe zonja Osmani nuk kam shumë komente, se edhe është e re në këto tema, ta shohim si menaxhon matutje. Te Albini kompani e evoluim, po ta quaj ashtu jo konsistent, edhe ajo që më shqetëson është një politikat e tij ekonomike, janë tepër të vjetra, pra logjika shumë komuniste ekonomike që nuk përputhen më me të tashmen. Megjithatë, e mira është se shqetësoheni për programet e kundër kandidatëve, si kundër do të shqetësoheni për qytetarët e Kosovës, nëse do t'i kenë kryeministra nesër. Do të thotë secili nga ne kur merr beshim ka legitimitetin e caktuar, atë e beson qytetari. Mirë po temat mbeshin, pra temat vazhdojnë me mbet, ato që kam shpreh interesimin unë ose dikush tjetër, temat mbeshin, diskutimi ose përballja për tema vazhdon çdo herë. Megjithatë, sistemi elektoral në Kosovë ju detyron në një mënyrë që nesër nëse ju do t'jeni parti e parë ose kryeministër të keni një aleancë, një koalicion, gjë që deri më sot janë të paqarta lidhjet që keni me njëri tjetrin, ndoshta janë të paqarta edhe kahjet që mbani. Nëse do të kishit nevojë për një të tillë, kush do të ishte alternativa e parë? E para, sistemi elektoral nuk e bën këta, po shpërndarja e forcave politike. Në Shqipëri keni një koncentrim më i gjatë, edhe atje grupohen në të dy anë. Keni ende s'ka një ndaje qartë tillë. Do të thotë aktualisht jemi rreth 4 forca politike që kemi ta gjojmë situatë të besimit që mund të jemi fitues.
Aleanca me PSD-n, koalicioni ynë 100% është konkurencëri, është me i fitu të zgjedhje, edhe shihet një atmosferë fitores ose një trendi fitores. Nëse jo atë duhet gjejmë një partner, for nuk dëshiroj me u kthy prapa. Unë isha me PDK-n, e zotin Veseli, po hasëm në vështirësinë, zbatim, sidomos ku ishin temat kritike nacionale të interesit nacional, pra nuk e kemi një interesim. Vështirësi mund të ketë gjithmonë me një partner koalicioni dhe një kahje tjetër politike, por a keni pendes sot që keni bashkëpunuar me ta? Jo, ne kemi qenë, domethënë kemi ecë me kohën, në atë kohë ka qenë një mundësi reale me i marrë përgjegjësitë, edhe me i dhanë vendit drejtim, atë drejtim që i kemi dhanë, pra me shpëtu nga një dialog për ndarje, gjë që dhe ndodhi, pra edhe u tjetërshu ai dialog nga Mogherini dhe kancelarja Merkel, me ky disha temat të interesit nacional që e drejta mbrojtje, për shembull Kosova ka të drejtën mbrojtje si çdo shtet sot në botë, ka ushtrinë e vet që rritet, rekrut e parë veç janë aftësu për detyrën e ushtarit, po janë ushtarë si gjithë ushtarët e botës, edhe kemi përmbyll procesin po e quaj ashtu suverenitet mbi Trepçën, ka qenë një proces jo i lehtë, po është definitiv tani Trepça është e Kosovës 100%, mund gjejmë partner. Kësaj pra kemi kryer disa punë të interesit të brendshëm në vazhdimsi. Më përmendët projektin delikat edhe të dhimbshëm për Kosovës, atë të mundësitë të ndarjes. A besoni se është varrosur asë kohë me kancelaren Merkel dhe kontributin e Mogherinit gjithashtu? A mund quhet ky një kapitull i mbyllur për ju? Them se kanë qenë 3 arsye pse nuk ka ndodhur ndarja. Nisë është komponenta e sigurisë në Amerikë, e kanë kuptuar që është një projekt rus, komponenta e sigurisë, mekanizmat e sigurisë, misionet e sigurisë në Amerikë, e kanë kuptuar që ky mund të jetë interes rus, pra hapja kufive të Kosovës. Pozicioni i Londrës ka qenë i qartë, po qëndrueshmëria e Berlinit ka qenë shumë e vlefshme në fakt, dhe Berlini. Edhe një komponent ka qenë po ashtu rezistenca ime në këtë rast e kryetarit qeverisë Kosovës, jo vetëm se një kryetari një partie, po si kryetar qeverie, këto 3 elemente kanë penguar ndarjen. Pra ky ndërgjegjësim vjen edhe si një kontribut i politik bërjes tuaj, ka faktorin ndërkombëtar. Po është. Në ndonjë moment, a jeni ndjerë të intimiduar nga faktori ndërkombëtar i cili ka pasur tërthorazi por një lloj presioni ndaj jush si individ dhe si politikan në Kosovë? E kuptoj kur ja u prishi agjendat që do t'i marrë goditjet. Unë jam sfari herë këtë tema, po ashtu e di që servilët përfundojnë janë për sezona. Ata që bëjnë servilizëm, kur përfundon ajo temë, i merr tema me vete. Pra ky parim vlen edhe me ndërkombëtarët. Çdo herë. Zoti Haradinaj, nëse nesër do të jeni kryeministri i këtij vendi, këtë të dielën mbahen zgjedhjet, a mund të më thoni cili do të jetë premtimi i parë që mund t'ja bëni lirshëm qytetarëve të Kosovës sot dhe kush do të jetë fokusi në ditët e para kur mund të riuleni në atë karrige? Kryesisht ekonomi, do të fokusohem në ekonomi tash, në rritjen ekonomike të vendit. E kemi uruar disa herë liberalizimin e vizave me pa të drejtë dhe qytetarët i kanë dhe syt aty, duan të lëvizin të lirë. Nuk është me pa të drejtë, fatmirësisht po e shohim atë dritë në fund të tunelit, evropianët ishin më të ngadalshëm. Për fatmirë ata i kryjnë disa etapa, komisionet dhe parlamenti kanë kryer punë, kanë dhënë okay, është këshilli tani. Kam një premtim prej gjermanëve, që e keni hetuar disa herë, prej ministrit Ziehofer, prej kancelarës, prej krejt që do ta shtyjmë këtë temë. Preshim konstituimin e institucioneve të BE-s, ende s'ka një qeveri të BE-s, pra të finalizuar jo pa të refuzuar një komisioner, pra një ministër, se komisionerët janë ministra. Në përmbyllje të kësaj besojmë shumë që do të jemi në agjendë dhe besoj shumë që para vitit të ri do ta kemi këtë. Ajo që ka morruar me të vërtetë është se pengesat e mëdha kanë mujt me ndodhur në parlament. Për shembull, kanë qenë në prag të zgjedhjeve evropiane, një pjesë e tyre kanë pas politika anti-emigratuare, edhe ka qenë masë e arritur e madhe e Kosovës me marrë 2/3 në parlamentin evropian për liberalizimin e vizave. Ajo ka qenë kryesorja. Pastaj tek Këshilli rrallë ka ndodhur që Këshilli, qeveria, nuk zbaton një të gjetur të parlamentit, si rastin Shqipëri, nëse parlamenti ka votuar një vendi me 2/3, qeveria e zbaton. Pra kjo është ajo që më ka shtyr mua me i thonë Kosovë surime, se vërtet mbërrim të ekzekutivi. Ekzekutivi nuk është i formuar ende realisht edhe kjo. Pra, edhe ajo etapë është një merit për Kosovën. Si qoftë, nuk duhet tash vetëm të vjelim merita, aty kanë punuar gjithë edhe është e arritur e Kosovës një drejtë realisht e mohuar e popullit tonë, është një diskriminim që na ka ndodhur deri tani pa drejtë, ne e preshim me gzim, ne ju kemi gëzuar për shembull kur është bërë liberalizimi për Shqipërinë, si diçka e mrekullueshme, atë arsimin NATO, mendojmë që është i pa drejtë me avonu hapjen e negociatave Shqipërisë tani edhe unë këtë e them çdo kund. Nëse keni tema tjera që lidhen me
zhvillimet e brendshme në Shqipëri, ju jepni një kalendar Shqipërisë, kur mund t'i mbaj zgjedhje, kur mund ta bëj këtë, por mos ja vononi hafen negociate, këtë pozicion bëjmë me evropian sa herë që flas me ta. E nëse nesër kjo rrugë e rëndësishme e integrimit të vendit, në këto organizatat për cilat Kosova pret krah hapur dhe ka punuar prej kohësh, do të ishte kushtëzuar ngushtësisht nga marrëdhënia që keni me palën serbe, a do të ishit i gatshëm mos të ishit kaq dorë hekurt për më shumë kompromise dhe më shumë afërsime ta për hir të një marrëveshje? E keni keqësisht gabim, nuk është ashtu. Është një pyetje, jo konkluzion. Pa, shiqani, nuk ndodh ashtu, hipotetikisht nuk ndodh ashtu. Ne jemi vend sovran, kemi shpallë veten shtet, kemi territor, kemi popull, kemi institucione, kemi ushtri, kemi vetveten. Do thotë ardhmja jonë nuk lidhet nga disponimi i një fshiu, mos harroni. Nëse fshishia është kualitet, edhe ne kemi nevojë për kualitet mirë të marrëdhënieve me secilin fshi, në këtë rast me Serbinë që ka qenë agresore këto. Po ne asnjëherë se bazohemi të armën tonë nga disponimi i tyre, pra nuk e varet. Megjithatë, është dhe një nga 10 kapitujt e rëndësishëm marrëveshjen e stabilizim asociimit. Po është vetëm për ne apo edhe për Shërbinë? Për të dyja palët, Po, po megjithatë është dhe kontributi juaj në atë mes. Nëse nuk do të bëhet as Serbia antare veç as Lisbon, bëhen s'ka det. E marrin përsipër dhe këtë rrezik. Pse jo? Zoti Haradinaj, edhe një pyetje të fundit për strukturat tuaja të brendshme. Ka pasur akuza për punësime pa meritokraci. Këtë gjë e keni pranuar në një moment caktuar edhe ju, sepse natyrisht nuk mund të filtroni gjithë emrat. Për nepotizëm kanë pasur pothuajse të gjitha qeveritë në Kosovë. Ka pasur akuza për disa prej ministrive që keni drejtuar, dikaster të cilët akuzohen sot për tender abuziv. A do t'i prekni këta njerëz nëse nesër jeni kryeministër? Unë jo, kur ligji i prek gjithë. Me iniciativën tuaj? Ja, s'prek asnjë njeri unë. Shiqeni, nuk jem gjykatës dhe nuk ka gjykatë morale. Standardet e moralit në Kosovë, ndoshta në Shqipëri, në tranzicion, janë diskutueshme, janë improvizime që bëhen ko pas kohë për fushata, nuk punoj ashtu, unë kam kritere tjera. Nëse Kosova dëshiron me votu ligje që ja ndalojnë personit në hetim ose në aktakuz me ushtrimit e tyre, i kisha votuar, i votoj sot. Duke se doni të mbani duart larg nga drejtësia. Jo, duhet të krijoj bazë ligjore e jo të mbaremi nga disponimet, nga fushatat, nga improvizimet. Nëse ne mendojmë se politikanët në Ballkan do të ushtrojnë norma morale, mjaftueshme, e me këto do të zgjidhin problemet e korrupsionit tjera, jemi gabim. Ne do të shkojmë ka një kornizë ligjore që na obligon me respektu. Nëse një ligj i Kosovës thotë që Ramush Haradinaj, nëse është në rretime, s'mund ta ushton këtë detyrë, aty zgjidhen problemet tona. Jo ka, për shembull tani kemi kolegë politik që 3 javë para fushatave, thotë e pastroj partinë, ajo zgjat deri ditën e zgjedhjeve. Nuk duhet me i bë kështu. Kur i referoheni kolegëve, keni fjalën për Partinë Demokratike? Po. Nuk është korruptimi luftës kundër korrupsionit. Nuk punoj kështu. Kam mënyrën e punës e dalloj. Unë po punoj afat gjatë për vendin tim, po investoj në qëndrueshmëri të proceseve për vendin tim, për qytetarët e vendit tim. Unë jam me votu ligj, me çudorën, gjithë deputetët, ose sot po bim dakord për një memorandum që gjitha partitë po votojmë ligj që kushdo që është në rretime nuk mund të ushton këtë funksion, parsisht për rëndësisë funksionës, mund t'ja ndalë çdo funksion pëse është në rretime, se njerëz duhet me jetu. Por larg gjykimit moral, po thoni ju. Nuk i besoj kësaj anës të gjykimit moral të kredibilitetit të politikanëve. Zoti Haradinaj, faleminderit shumë për kohën sot, suksese dhe le të presim rezultatet e së dielës. Shumë faleminderit, kënaqësi, faleminderit shumë.